Ve hizmet Allahu Azze ve Celle kütahiyyete Kur'an-ı Kerim çatat. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِح۪ينَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْسَنُونَ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ وَاَنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ اَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ Tha Allahu Azze ve Celle ule dhe përseli, mos mendojnë ata të cilët kanë ra shahida dhe kanë shku të Allahu si janë të vdekur, ato janë të gjallë, të vërnizuar, të përgëzuar prej anës Allahu, përgëzohen, janë të lumtur tek Allahu, me mirësi që Allahu Azze ve Celle, me gosti që Allahu Azze ve Celle ja ka ofru, janë të përgëzuar, gjithashtu me ata të cilët kanë me viju, kanë me shku pas atyre, kjo mirësi Allahu, që Allahu Azze ve Celle ja jep atyre që i donë, pra u leo të ndërshëm, mos me ndoni se ata të cilët kanë vdek dhe vdesin rrugën Allahu janë të vdekur, ato janë të gjallë për ata, transmetohet me i transmetim, se kur ti frijet surit, a çdo sen që i vend fik, çdo njoni ti vend fik, që ka thonë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an i Kerim, wa nu fi kafi suri, kur ti frijet surit, çdo sen ka me i ratë fik, përveç se atin veçë donë Allahu Azza wa Jalla, kush janë këto që donë Allahu, ka thonë disa djetarë këtë janë shahidat, shahidat nuk ka frik dhe nuk ka të merë për to, për çka këse vleo të ndërshëm jafton të meri dhe friga të në veqe kanë përjetu në qastët e fundit të jetës, pse vleo të ndërshëm a për fundimi mirë, ka se thot për amiri Allah, a e dini që i disa e njën dhimbjen e daljes e shpirtit, sa e kafshon njani për ju më shkoja, aq i dhem plaga e ti, aq i dhem ati duke i dal shpirti, dhe thot për amir Allah, Allah e ka nderu shahidin me këto hedije, që nuk ja ka dhon as kujt thuaj se vetëm ati, e para për atinve, gjaku pika e gjakut kur të pikoje, i falen të gjithë mëkatët, dhe thot për amir Allah, s'ka shahid që i bjen gjako, vetëm me gjakin e ti, ka morin gjallë ditër e kiametit, njira është njira e gjakut, mirë po era e misko të përfimit, dhe tha për amir Allah, nuk vdes shahidi pa e pa, po dhitën e vetë në gjennetin Allah të asdoqel, dhe thot për amir Allah, që shahidi ashtë i siguruan në varë, shahidi nuk ka frikë që vindi me lek e pytit, i baj përgjigjet shumë kolaj dhe thumë letë, nga se nuk ka frikën asë në varë, e asë në ditën e rinjallës ditën e kiametit, për atë e pytën për amirin Allah, si ka mundësi që shahidat mos të frikën ditën e kivgimit, po të frijet suri dhe ka që sen që i betë fikë, tha për amirin Allah të mjafton për to sprov ka qenën zhurma e shpatave dhe armeve, mjafton frikë për to ka qenën, pra mjafton për ato sprov që ta kalojnë sprovën e tyre kanë qenë, bërbandimet e një pas njëshme, pra Allahu Azdojel, gjojqet dhe bërbandimet dhe trishtimet dhe frigat që i përjetojnë sot vledhit tanë në Palestinë dhe të gjithë muslimanët të cilët shtipe në qëto vend, Allahu Azdojel këto friga, ja band me siguri në varë, ja band siguri në akiret, të gjithë frikën ditën e kiametit, përveç se shahidat nuk frikën, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Azza wa Jalla janë në kapelën e krenaris, kapela e krenaris i takon vledhët të ndërshme, shahidëve, ku thot vetëm një gur, vetëm një stoli e kapelës së kokororës së shahidit, është më e mirë se sa dunjoja dhe çka ka ta. Për atë vlejo të ndeshëm, transmeton Abdullah ibn Rawaha i që një thot, për amiri Allah më kur ja dhe në besatimin, i thëm ja Rasul Allah, kush zona qëfar të duash, nash për Allah, nash për vetën të one, tha për amiri Allah, ju kush zdoj që Allah më mos i bani ortak, ndërsa mu të mbroni si që imbroni e vletët e juj, si që imbroni, familjar të juaj, dhe si që imbroni kërat të juaj, pas ta i tha Abdullah ibn Rawaha, nëse neve projmë këta që ka për neve, tha për juve ka gjennet,
تنالون برجنتي ساش بربليم إمام إي الله عز وجل تابستاي الله عز وجل نكت كونتكس ده كونتكس ده تنجايشمه الله أزبيت كتايت جثت ابن عباسي نيندر أيتت متجدتشمه جك أزبيت القرآن الكريم قطت الله عز وجل إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة الله عز وجل كبو شد بليريا نتسيل نكبو الله الله عز وجل كبو بزر لك منه بلزت اندرشم الله نيكا بلين نيكا تروبت تونا نيكا بلين شفيرتت تونا نيكا بلين مالين تان عبد الله بن عباسي تت أشي چوديتشم الله الله براب هين بزار متية چتية بان شد بليريا من ستين تان أمالي أش إي الله الله تايا بزورين اي بستاي تقر كونش الله عز وجل thot one a ke interesuar o vllai dashur që mallin tan të bash biznes me zotin tan se Allahu azhajal në kombezim nuk ka premtu as fitore Allahu azhajal nuk ka premtu as gjë përveç se e ka premtu atë që nuk e thën premtimin aja xhenneti Allah për ata vëllezër të ndershëm Omer ibn Hammami i cili ishte në luftën e Bedrit dhe ndëgjoi pejgamberin Allahu duke thonë gritno gritno dhe hinin xhenneti Allah, ku gjersia gjennetit asa toka dhe qila pra u leo të ndërshëm Omej ibn Hammam e ju drejtu pejgamberit Allah thaja Rasulullah gjersia gjennetit asa toka dhe qila Allah azza wa jalla e ka pregatit për ne tha po Allah e ka pregatit për ne tha bëkhin bëkhin ah ah Allah pejgamberit Allah qka të boni me thon ah ah tha kisha lakmu të jem nga ato Tha ja Omer je nga ato Omer ibn Hammami I hidhi hurmat Dull në betej dhe nuk um she aj Mirë po balava gju me armikun Deri sa shkoj të këllau Duke thonën mi ngron këto hurma A vones e madhe Para të leo të ndërshëm Një ndodhin kone Omer ibn Khattabit Radiallohen Një sahabi qujtër Abdullah ibn Hudhefe U zurob të kromakët në sham Dhe u përpish mbreti romakëve që ta korrupton Abdullah ibn Hudhefën, mirë për nuk ja arriti vëllezër të ndershëm, e pas ta i morë kimbret, me i torturu muslimanët, e kalli një kazan të madh me vaj, dhe i held të musliman në ta, u shkrike, ashti para se mishit, e pas ta i Abdullah ibn Hudhefë, në vetëmi në rast që i derdhë loti, edhe shpreson kimbret se, Abdullah ibn Hudhefë a thijen, atër e i thapë se po qanë, Tha vëllahi, tha po qaj, për çka këse pedi se kam vetëm një shpirt dhe Allah po më mundëson me dhonë vetëm këta për ata. Ka pos dëshirë të kem shpirt të asaj kam kimet e flokës që t'i japë për Allahun azdoqel e pas ta i lirohat Abdullah ibn Hudhefe dhe vjen në Medine dhe i liron muslimanët. Pasi që e kushton me e pudh balin ati Del Omer ibn Khattabin e skajnë të Medines Ja pudh balin Abdullah ibn Hudhefës Dhe i thot kejt musliman let veprojnë si që po veprojnë Nga se Abdullah ibn Hudhefë e miriton Që t'je pudhët balin ati Para ta leo të ndërshëm Nuk janë këta vetëm shok të pejgamberit Allah Falemdrojmë Allah që edhe në kohën bashkohore Kena musliman të cilët bura që qëndrojnë besnik në rrugën e Allahut Azogjel, që meritojnë me japudh balin për çka krenaris që ngritin tek muslimanët dhe tregojnë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me vdekjen e tij nuk kalon gra, mirë po Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kalon burra që qëndrojnë besnik dhe në ditën e gjikimit dhe shta pejgamberi Allahut dhe me këta e përfundoj këtë hitbe për çka koha zlehet të ndeshëm thot pejgamberi Allahut një grup një pal e ndihmuar prej anës Allahut azogjel prej ngone pejgamberit Allahut ka me qëndru dhe ditën e kiametit që ka mi po kahar armisht e Allahut nuk i bandam atyrve ato që trahtojnë nuk i bandam atyrve që ato e spionojnë nuk i bandam atyrve që ato të qëret i shgënjenjë Deri sa dve në ndim Allah E pjëtën pejgamerin Allah Dhe i thënë ja Rasulullah Ku gjindën ato në akhiri zaman
komojmë ne mi po ato. Tha pejgamberi Allahut për rreth Mesxhidul Aqsa, për rreth xhamisë së Aqsas, lutim Allahun Azzawajal, që Allahu Azzawajal të na nderon, që ti bëjmë sejdë Allahut Azzawajal, në këtë vend të madh që ju parolën, gjithë pejgamberët Allahut Azzawajal, në këtë vend e adhuruan Allahut, në këtë vend e madhruan Allahut, në këtë vend e shpëtuan njerëzimin, lutim Allahun Azzawajal, që Allahu zullumqar mes vetit i ban helaq, dhe musliman nga krimi tira Allahu Azza wa Jalla tishpaton wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salam.